Ajo që mund mësë tepërmi me interesan guvernator, e di që nuk është pa juj, por dua ta di që është bën temë ndërkombëtare çështja e dinarit. Dhe ne kemi përpos asaj që ka ushtru ndikim politika ta përvetësoj në fillim që është merit e saj, kur e dim që institucionet janë të ndara, dhe që këja i din regullat, i din kompetencat, dhe asë kush nuk ka të drejt ti përzihet, prandaj, a mund na spjegoni për hir qytetarëve, për hir presionit ndërkombëtar që më të vërteta dim të vërtetën, dhe si qëndron puna që ju keni përfaqësuar shtetin e Kosovës në bisedime. A keni pas shantazh? A keni pas presion? A keni pas ndonjë autorizim? Sepse nuk ka ndonjë histori të shtetit Kosovët që një guvernator ta përfaqëson në dialog Kosovën dhe të merë për barë ata që nuk e ka kompetencë dhe nuk ja mundëson ligji. Më besoni që nuk e di kush e ka bën temë këtë, dua ta di këtë, sepse ju keni të drejtën për rregulloren e mbrenshën të implementoni, të nxjerrni rregulloren në bazë ligjit dhe edhe në bazë kushtetutës ekziston vetëm një valu dhe të bëhet politike. Dhe në fillim na patën lodhë tu deklarue që ja që ne e ndalum dinarin, ja që ne zbojmë pagesa, ne për nalim këtë, për dhënë, mirë për kur filloj presionin ndërkombëtar, atërë kërejt të gjuajten juve, ja u gjuajten, kompirin apo patatën e nëzetë, dhe ju deshtë ndoshta pa të drejtë, dhe nuk dijen së dhe një ligjë, jeni bazu që e keni përfaqësu Kosovën në dialog, ke mujtë me konë pjesë e dialogut, por me e marë barën, e tilë unë me ndoj që nuk di a do të frigoni që keni shkel ligjin, dhe a do të frigoni që në tarnën kur del e vërteta që ju do të sankcionojë.